Mirëmbrëma, shikues nderuar, jemi drejt për së drejti në Radio Televizionin Nora News me edicionin qendror. Do të keni mundësi të njihni më gjerësisht me zhvillimet kryesore fillimisht përmes titullave. Pas hipotekave, kryeministri Rama paralajmëron furtunë edhe në administratë në dëgjesin me qytetarët e Gjirokastrës, thekson largimin e parazitëve nga puna. Shpërthimi i gazit në një lokal në Velipoj shkakton 4 të plagosur, 2 prej të cilëve në gjendje kritike, shpëton cisterna 1000 litër që ishte vendosur poshtë pallatit. 5 persona janë vënë në pranga me akuzën e kalimit të drogës në qelit e Burgut, mes të ndaluarve dhe psikologu institucionit të duartis. Korea e Veriut realizon testin e radhës me raketën balistike, cila ka rënë brigjet e Japonisë. 2 shtetet ngren alarmin, mblidhen këshillat e sigurisë. Presidenti i Serbisë ndryshon mendje në lidhje me Kosovën. Vučić deklaron se nuk kanë dhënë zgjidhje për Prishtinën, por është për vazhdimin e bisedimeve. Në dëgjesën me banorët në Gjirokastër, kryeministri i vendit Edi Rama ka theksuar se do të vijojë reformat për të larguar, siç tha ai, parazitët nga administrata shtetërore. Në përgjigje me pjesëmarrësit dhe njëherë ai kërkoi dorëheqjen e krerëve të hipotekave, të cilëve u tha në sy largimin nga institucionet që drejtojnë vetëm pak ditë më parë. Jo, nuk e merr dot ashtu. Kryeministri Edi Rama në vijim të dëgjesave me qytetarët gjatë një takimi në Gjirokastër i kërkoi llogari drejtorit të hipotekës përse nuk kishte dhënë ende dorëheqjen. Reagimi i kreut të qeverisë erdhi pas ankesës së një qytetareje. Ata që i quhet i parazit dhe element problematik, duke u referuar disa prej punojësve të administratës, Rama tha se duhet të shkulen sa më parë përmes koalicionit të qeverisë me qytetarët. Midis njerëzve dhe qeverisë ka një stres që është administrata, ku blokohet lidhja e qeverisë me njerëzit dhe njerëzit me qeverinë. Administrata jon ka njerëz të aftë, ka njerëz të ndershëm, por ka dhe shumë parazit dhe grabitqar që duhen larguar një orë më parë, përndryshe këto probleme që kanë vite do vazhdojnë e do shtohen. Këta nuk luftohen dot as nga ju, as nga ne. Këta luftohen vetëm nga ne dhe ju së bashku. Edhe në Gjirokastër dominuan ankesat për çështje pronësie, për të cilën kreu i qeverisë tha se në këtë mandat do të marrin një tjetër drejtim. Kryetari i bashkisë E sa kaq drejtorët e hipotekës në Elbasan, Përmet dhe Vlorë duket se kanë qenë barët që janë bindur urdhrit të kreut të qeverisë Edi Rama për dhënë dorëheqjen, ndërsa të tjerët kanë konfirmuar se do ta bëjnë një gjë të tillë shumë shpejt. Vendimi i tyre për të lënë detyrën erdhi fill pas urdhrit që kryeministri Edi Rama dha një ditë më parë për t'u larguar brenda 24 orëve për shkak të punës së dobët të tyre. Vinë dorëheqjet e para pas urdhrit të një dite më parë të kryeministrit Edi Rama, i cili u la afat 24 orë drejtorëve të hipotekave në mbar vendin për t'u larguar nga detyra. Në qarkun e Elbasanit është dorëhequr pas urdhrit të kryeministrit Rama drejtori i hipotekës Oltion Kokunja, edhe në Përmet dhe dorëheqjen drejtori Gentian Kukureci. Shumë shpejt pritet të dorëhiqen drejtori i hipotekës në Gjirokastër dhe në Fier. Drejtoria e komanduar e hipotekës së Fierit Mimoza Kola ka pohuar se nuk e ka dhënë ende dorëheqjen për shkak të dyndjes së qytetarëve në zyrat e institucionit. Në Vlorë, drejtori i hipotekës Rezal Telmazi po kryen procedurat ligjore për depozitimin e dorëheqjes, sikundër ishte edhe urdhri i kryeministrit. Në një prononcim telefonik, ai tha se pavarësisht dorëheqjes së tij, qytetarët janë të qetë sepse do të marrin në çdo kohë shërbim. Mirë po nga ana e tyre, publiku duket se është në dakordsi me Ramën, si këta qytetarë në Berat. Po të largojnë komplet vetë të rinj të gjithë, që ta bëjnë punët, se këta të si nuk të përcjell, nuk të fut njeri as të përcjell njeri. Vajte në urë vajmërore s'ka certifikat. Erdhëm këtu s'ka kryetar. Qa të bëjmë ne? Dhe tani deri këtu këna kam prur, se nëse dinë dhe to regullat. Shumë mirë mëj, shumë mirë ka berë, e t'i qeroj nga themeli. Ndërkohë, drejtori i komanduar i hipotekës së Shkodrës, Ilir Dibra, që ka zvendësuar drejtorin e hipotekës të shkarkuar gjatë fushatës elektorale, Edmond Down, pritet të marrë një vendim. Në Durrës, zyra e hipotekës prej një muaji gjysmë drejtohet nga drejtori i komanduar Ardian Kona, që mbante postin e nëndrejtorit të hipotekës.
Nuk ka asnjë deklaratë për dorëheqjen e tij. Në Dibër puna avion normalisht, ende nuk flitet për dorëheqje të kreut të hipotekës Fatmir Mikli. Në Sarand nuk ka ende një konfirmim nëse drejtoria e këtij institucioni Alba Kola do të jap dorëheqjen, sipas urdhrit të kryeministrit. Ajo ka vetëm një muaj në detyrë pasi ka zvendosur drejtoren e mëparshme, e cila është në ndjekje penale për shpërdorim detyre. Pasditën e së njëjtës, kryeministri Edi Rama mblodhi në një takim drejtorët e zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme për t'u thënë sy që duhet të japin menjëherë dorëheqjen nga detyra. Një ndër arsyet e kësaj kërkese, sipas kreut të qeverisë, është mungesa e seriozitetit dhe e përgjegjshmërisë për t'u përgjigjur ankesave të qytetarëve. Ju ftoi të jepni dorëheqjen? 50 punonjësit më të mirë sipas konkurseve të Departamentit Administratës Publike janë thirrur nga kryeministri Rama në selinë e qeverisë, nga ku është kërkuar dhe u është dhënë detyrë njëkohësisht që përgatisin një raport brenda datës 10 gusht për performancën e punës në dikasteret ku ata punojnë. Në bazë të këtyre raporteve, kreu i qeverisë do të vlerësojë kështu edhe marrëdhëniet mes punonjësve teknik dhe drejtuesve politik për të përmirësuar, siç tha ai, më tej shërbimin e administratës publike. Kryeministri Edi Rama po kërkon të përcaktojë drejtuesit e administratës në nivel politik dhe për këtë kërkon ndihmën e 50 punonjësve teknik më të mirë në Shqipëri, sipas konkurseve të Departamentit të Administratës Publike. Rama u kërkoi që deri në 10 gusht ata të kenë përgatitur një raport të marrëdhënieve të tyre me drejtuesit politik dhe me punën që bëjnë. Sa të kënaqur jeni ju me punën që bëni? Sa përputhet puna që bëni me pritshmërinë që keni pasur kur keni shkuar keni takuar ndonjëherë drejtuesin? Kur e keni takuar për çfarë? Keni dëgjuar ndonjëherë nga drejtuesi politik, qoftë ministri, qoftë zëvendësministri, qoftë drejtori, qoftë kryeinspektori, nuk e di. Keni dëgjuar ndonjëherë në gjë tjetër përveç se urdhrit për të bërë diçka në atë moment për një gjë që duhet me urgjencë? Keni dijeni ju për kush janë objektivat e ekipit drejtues? Keni dijeni ju për ndonjë agent pune dhe kalendar për hapat që ka vendosur ekipi drejtues që duhet ndjek institucioni dhe çdo sektor, po themi, i administratës së atij institucioni për të arritur këto objektiva? Keni ju ndonjë rast kur është bërë mbledhje për objektivat apo është bërë takim për arsyen për të kërkuar arsyet pse një objektiv i caktuar nuk është realizuar? Do ju lutesh ta merrni me seriozitet, duke ju garantuar që do të jetë 100% konfidenciale. Sipas këtij projeksioni, kryeministri kërkon që brenda 10 vitesh të ndërtojë një administratë publike të denjë. Në një hardcore 10 vjeçar, nëse ligji do të zbatohet mirë, të kemi një administratë, të kemi një shërbim civil dinjitos dhe të aftë për të përballuar të gjithë sfidën e mbështetjes cilësore të politikbërjes. Raportet e punonjësve do të lexohen nga ekipi i kryeministrit, ku do të ruhet konfidencialiteti dhe do të shpërndahen institucioneve. Partia Demokratike është drejt finalizimit të 2 raporteve që do t'i dorëzohen OSB-s dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare për zgjedhjet e 25 qershorit. Raporti i parë detajon faktet dhe prova që Selia Blu pretendon se ka për manipulimin e zgjedhjeve, të cilat janë mbledhur nga kandidatët për deputet, ndërsa raporti i dytë është ai i ministrave teknik, i cili fokusohet në pasqyrimin e përdorimit të administratës shtetërore dhe aseteve publike në fushat elektorale apo për të devijuar më pas edhe vullnetin e qytetarëve. Institucioni më i lartë ndërkombëtar për monitorimin e zgjedhjeve OSB-ODIR, por edhe institucionet e tjera ndërkombëtare, brenda pak ditësh do të përballen me 2 raporte të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 qershorit. Burimet i thanë ora njohëse Selia Blu është drejt finalizimit të raportit të parë, në të cilin pasqyrohen denoncimet e kandidatëve për deputet dhe provat e mbledhura në fushat elektorale në ditën e votimit, por edhe gjatë procesit të numërimit të votave. Në Partinë Demokratike është ngritur një grup pune që po mbledh të dhënat, që sipas tyre faktojnë se në 25 qershor është aktivizuar një mekanizëm i gjerë në të gjithë vendin për manipulimin dhe tjetërsimin e votave të qytetarëve. Raporti do të jetë i hollësishëm, ndërsa në të do të listohen emra konkret të zyrtarëve, politikanëve apo çdo individi që sipas kandidatëve të Partisë Demokratike janë investuar në manipulimin e zgjedhjeve, si dhe do të depozitohen materiale konkrete që sipas tyre faktojnë akuzat. Rastet e denoncuara më së shumti dhe që gjejnë vend në raport janë ushtrimi i rasteve të dhunës dhe presionit ndaj votuesve,
presioni apo shitblerja e votave, apo edhe raste konkrete të denoncuara publikisht nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, si për shembull, akuza publike që janë dhënë 200.000 lekë për çdo pjesëtar familje për të mos dalë në votime, apo edhe raste të tjera, si ai pretenduar në Kavaj, ku 40 vota janë blerë 100.000 euro. Ndërkohë, pranë OSBE-s dhe institucioneve të tjera ndërkombëtare do të dorëzohet edhe raporti i ministrive teknike, i cili aktualisht po përpunohet nga zëvendës kryeministre Aledina Mandia. Raporti i ministrave teknik pasqyron fakte të mbledhura për përdorimin e administratës publike, përfshirjen e drejtorëve, apo vënien në funksion të fushatës elektorale dhe deformimit të votës së qytetarëve asetet e shtetit. Hartimi i këtij raporti po mban ende në detyrë ministra dhe zëvendës kryeministrin teknik, të cilët morën postet në qeverinë Rama pas marrëveshjes së majit. Pas humbjes së zgjedhjeve, Lulzim Basha ka denoncuar se vota e qytetarëve në 25 qershor është devijuar nga mazhoranca aktuale përmes përdorimit të bandave kriminale dhe blerjes së votës me paratë të drogës dhe korrupsionit. Mirë, do ndryshojmë krejtësisht temën e informacioneve tona. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka sqaruar qëndrimin e tij mbi bisedimet në Kosovë. Duke dalë në fakt edhe kundër qëndrimit më parshëm, kreu i shtetit të Serbisë shprehet se nuk ofron zgjidhje për Kosovën, por është provimi të dialogut në nivel të lartë shtetëror. Gjatë një vizite në qytetin e Nishit, presidenti i Serbisë tha se nuk ka ofruar zgjidhje por dialog, ndërsa falenderoi akademikun Duško Kovačević dhe pjesëtarë të tjerë të shoqërisë civile që mbështeten idenë e tij për dialog me Kosovën. Në këtë rast ai ka hedhur poshtë si arsyetime të këqija të kundërshtarëve të tij që ankohen se si i sulmon dhe i përçmon dhe tani i fton për dialog. Ako neko misli da je najlakše to što će da prosipa kletve. Unë nuk juftoj për veten time, nuk juftoj të merrni pjesë. Unë dialogun e kam iniciuar që të shohim nëse mund të zgjidhim problemin e Kosovës e jo ta shtyjmë në tapet siç bëjmë zakonisht. Vučić shpreson se Serbia sërish do të fitojë në betejën e përpjekjes së sërishme të Kosovës për t'u antarësuar në UNESCO, përkundër kërkesave të shumta të shteteve mike. Čak sam i zbog toga zadovoljan jer Po marr letra të shumta që mbërrin nga shtetet tona mike, nga shkencëtarët që sqarojnë se pse do të ishte mirë që Kosova të antarësohet në UNESCO, se do të mbrojë trashëgimia kulturore serbe. Nuk dini se çfarë të bëni, të qeshni nga halli apo të vajtoni. Edhe pse nuk jep dot garanci, Vučić shpreson se Serbia do të ketë votat mjaftueshme jo për ta parandaluar dikë, por siç tha ai, për të ruajtur sigurinë e trashëgimisë kulturore serbe. Rrjedhja e gazit nga cisterna 1000 litrëshe në zonën e populluar të Velipojës përpaksa nuk ka shkaktuar një tragjedi të vërtet para ditën e kësaj të premteje, teksa ngjarja ka ndodhur në restorantin e një resorti në plazhin e Velipojës, ku përpasoj 4 persona mbetën të plagosur, 2 prej të cilëve në gjendje kritike për jetën. Për ndodhjen e cisternës 1000 litrëshe poshtë pallatit po hetohet dhe në fakt do të bëhen edhe inspektime të tjera nëse ka raste të përsëritura të ngjashme si kundër kjo. Këto janë pamjet e para pas shpërthimit të fuqishëm që tronditi Velipojën në orët e para të mëngjesit të së premtes, si pasojë të cilit mbeten 4 të plagosur, 2 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Në momentin e shpërthimit duket se të gjithë ishin duke bërë përgatitjet në restorantin e resortit, ku ndodhi ngjarja, si pasojë e rrjedhjes së gazit nga një cistern 1000 litrëshe, e ndodhur në katin nëntoksor të pallatit, ku pjesa më e madhe pushuesve kishin dalë në plazh. Në momentin e parë shpërthimi shkaktoi panik të pushuesit, ndërsa mësohet se pronari i restorantit është përplasur jashtë si pasojë e fuqisë së shpërthimit. Ndërhyrja e zjarrfiksëve shmangu përhapjen e flakëve dhe mbi të gjitha, shmangu shpërthimin e cisternës 1000 litrëshe, e cila do të kishte sjellë pasoja fatale për gjithë pushuesit e këtij resorti, që treguan orët e tmerrit për kameran e Ora News. Ja nisim me fishlluar diçka. Kur ja nisim me fishlluar, kena kap na fëmin, kena qit për jashtë. Hala pa qit fëmin për jashtë. Eksplodimi i parë, i dyti i ka qita ata për jashtë. Ai që malla Çelsin ka ngo direkt aty edhe ka shpërthyer këtu edhe ka gjuar për jashtë. Bani një shpërthim me një herë shumë mirë, bum. Pastaj kishte 2-3 të tjerë. Edhe pastaj doli një flak e madhe, morën perde të gjitha këto morën flak me një herë. Nuk ka patur vetëm një shpërthim, kanë qenë më shumë se kanë qenë pothuajse 20 shpërthime, disa të mëdha, disa të vogla, domethënë. Paniku kriju në maksimum,
ishte... Sa pushus mund të U menu se po shpërthen një gjë prap më e madhe, menu se po shpërthen pallati. Sipas raportit të parë të ekspertizës nga Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial, shkaki i shpërthimit ka qenë rrjedhja e gazit nga cisterna 1000 litrëshe, që ishte vendosur në katin e nënveshëm të pallatit, dhe jo nga shpërthimi i bombulës së gazit. Cisterna që është poshtë, akoma jenë në kohë të verifikimit, cisternën gazit, e futën në tokë, por më gjatë të... Sipas shefit të zjarrfikësve, do të nxirren përgjegjësitë për këtë rast, dhe nëse konstatohen raste të tjera të vendosjes së cisternave masive të gazit poshtë pallateve, në zona teje të populluara do të ketë po ashtu masa. Kontroll do të kenë, normalisht nuk lejohen kështu në to kushte, por do të vazhdojnë kontrollet dhe edhe për këtë rast do të marrin masa konform ligjit, si nga ana jonë, si nga Inspektorati Shtetëror Teknik. Për ngjarjen u shpreh dhe administratori Velipojës, i cili e cilsoi atë mjaft të rëndë. Në momentin që unë kam rritur, ishte shumë e rënduar. Them drejtën, ishte shumë e rënduar se ishte shumë flak, megjithëse 2-3 minuta pas shpërthimit, kanë mrit forcat e zjarrfikseve, forca e policisë dhe ambulanca, përfitojnë nga rasti që ti përshnes për punën që kanë bërë, pasi sipas menimit tim këtu forcat zjarrfikse dhe forcat e policisë dhe shnetësia ambulancat, pra kanë shmang një katastrofë. Shpërthimi ndodhi në orët e mëngjesit kur pushuesit ishin më së shumti buzdetit. Nëse rrjedhja do të ndodhte në një orar tjetër të populluar më shumë, pasojat do të kishin qenë katastrofale, pasi kompleksi ku ndodhi shpërthimi është një prej më të mëdhenjve në Velipoj. Ndërkohë, vetëm 2 nga 4 plagosurit janë transportuar me helikopter në repartin e djegje plastikës në qendrën spitalore universitare në Tereza. Atë e birë që janë transportuar gjatë mesditës së sotme, mësohet se ndodhen në gjendje kritike për jetën, kjo për shkak të djegjeve që kanë marrë në trup. Besnik dhe Hektor Zenuni janë 2 pronarë të restorantit ku ndodhi edhe shpërthimi në fjalë. Shpërthimi që u shkaktua nga rrjedhja e gazit në kuzhinën e një restoranti në zonën e Velipojës, fatmirësisht nuk shënoi viktima. Nga shpërthimi mbeten 4 të plagosur, 2 prej të cilëve babe birë, pronar të restorantit, të cilët në gjendje të rëndë shëndetësore janë transportuar në QSUT me helikopter në mesditë. Të plagosurit në gjendje kritike janë 55 vjeçari, Besnik Zenuni, dhe djali i tij Hektor Zenuni, 33 vjeç, të dy me plagë të rënda nga djegjet. Sipas Departamentit të Djegjes dhe Plastikës në QSUT, jeta e 2 të plagosurve ndodhet në gjendje kritike, për shkak se kanë marrë djegje të rënda në të gjithë trupin. Janë shtruar 2 pacientë të djegur rënd, me djegje pothuajse në gjithë sipërfaqen trupore. Gjendja paraqitet kritike. Jemi në momentet e para të vlerësimit të situatës, ekzaminimeve laboratorike, por njëkohësisht edhe vazhdon dhe mjekimi intensiv për të 2 pacientët tanë. Për momentin janë konshient, por janë dhe në efektin e qetësuesve. Gjendja është kritike, konsiderohet prognoze e rezervuar për jetën. Mes të lënduarve është edhe një shtetase nga Kosova, Saida Spahiaj, e cila mësohet se punonte në banak në momentin e shpërthimit. Personat janë deri tani në gjendje shumë të mirë. Ja është dhënë më shpejt si pranë qendrës shëndetësore të Velipoj, ashtu edhe pranë urgjencës spitalit në Shkodër, dhe janë transportuar në kushtet e emergjencës dhe me të shoqëruar me personel mjekësor. Situata duket se nuk ka qenë shumë e lehtë edhe për bluzat e bardha. Njëra nga mjekët e qendrës shëndetësore Velipoj është asfiksuar gjatë transportimit të plagosurve nga vendngjarja drejt autoambulancës. Ngjarja e rëndë, e cila përpaksa nuk mori përmasat e një tragjedie, u regjistrua rreth orës 10 të paradites së kësaj të premteje. Depozita e gazit prej 1000 litrash ndodhej në nën tokë dhe me sa duket në gjendje të mirë teknike, pasi në të kundërt situata do të kishte marrë përmasa katastrofike. Një tjetër tragjedi ndërkohë është shmangur po ditën e sotme në mesditë, këtë herë në Lushin, teksa një bombull gazi që përdorej për gatim në një familje ka shpërthyer. Ka qenë ora 15:15 minuta kur bombola 10 litrëshe e gatimit ka shpërthyer dhe ka shpërndar përpasoj flakët në aneksin ku gatuaj. Fatmirësisht aneksi ishte improvizuar në balkonin e banesës në katin e 4 të një pallati që bëhet fjalë për në lagjen Kongresi i Lushnjës, i izoluar nga banesa. Nga shpërthimi në fjalë nuk pati asnjë të lënduar, por vetëm dëme materiale, teksa ndërhyrja e familjarëve dhe mbërritja e shpejtë e forcave zjarrfikse ka ndaluar flakët e zjarrit për hapen në banesë dhe në të gjithë ndërtesën. Në apartament, në momentin e zjarrit ndodheshin të 5 pjesëtarët e familjes, por për fat mirë nuk kanë pësuar asnjë gjë nga zjarri.
Ky është rasti i dytë brenda 4 ditëve, kujtojmë që ka pasur shpërthim bombulash pikërisht në qytetin e Lushnjës.